Muajt e fundit të vitit 2021 dhe fillimi 2022 kanë sjell një rritje të çmimeve për çdo produkt, duke i vënë në vështirësi familjet shqiptare. Sipas Instat, nga 63 grupe dhe nën grupe, 87% e tyre janë bërë më të shtrenjta. Një rritje e ndjeshme çmimesh që nuk po shoqërohet edhe me ato të pagave dhe pensioneve apo me kompensime. Vështirësitë më të mëdha duket se i kanë pensionistët gjatë kësaj periudhe, pasi për moshën e tretë, ky shtrëngtim është i papërballueshëm në raport me të ardhurat mujore. Rritja e çmimeve ka shkuar ku nuk shka më, e kupton ti? Tash ne pensionista jemi. Që ti përballojmë këto gjëra nuk mund të përballojmë. Për mendimin tuaj janë rritur çmime? Janë rritur, po janë rritur. Janë të përballueshme? Nuk janë të përballueshme drejt me kohën. Shqetësim, nuk di që të them. Në thëmë, më folë për kompensim, për s'ka kompensim. Dhe ka një rritje të ndjeshme. Për rritje, rritje të ndjeshme, nuk, se ku do dhejmë, nuk e di. Një rritje që nga në tjetër përbalohet nga konsumatorët? Mosha jonë, mosha tretë, absolutisht jo, ka vështërësi. Kjo rritje të çmimesh do të thotë të zhduket populli, shprehet i revoltuar për Adrianet, një nga qytetarët e pyetur. Dhe janë rritur apo jo çmime? Po më kapi zemra me këtë fjalë. Po në ngërdhen më, në ngërdhen. Unë jam i banor i Durrësit, banoj në spital. Kjo rritje çmimesh do të thotë si zhduket populli, komplet, me sa do jetojmë. Do janë rritur shumë, thonë. Po nuk mund jetojmë më. Kjo katastrofë, si rritën çmimet, nuk rritën pensionet, nuk rritën pagat. Dalin fasën e rritë, thonë, nuk mund t'i paguim punëtorët, do t'u shtojmë normat, do t'i bëjmë, se nuk e kanë pranu as pagën, 400.000 lekë, shvetë vjetës, se na ledzojmë lekun mrapsht. Leku ato 4.000 lekë jonë, si kur të ka të shkru me leku. Pra, shteti jonë shqiptarë, që është 2013, dhe më parë me kohën e saliut, u këshit mirë, jo. Po me këta dhe ma keshë. Po cilë është zidhja? Zidhja të ikin farë këto politikanat shqiptarë. Vinë do një shqeveri tjetër. Politikanat si nuk janë shqiptarë. Ato do të në të rritoshin ma mirë. Këtë në pa shpyrët. Vjen fatura korentit, 100.000, 200.000, se ka problem. Thot më falë, thot se kam logarit gabim. Për që, a i kjesu të balë, që? Ne si nga kërkun, fare. Pra situatë problematike. Problematike, kjo katastrofë, fare. Duke mos e fshehur zhgënjimin si votues i majt, ai cilëson situatën aktuale si katastrofë, ndërkohë që është thelluar diferenca midis të pasurve dhe të varfërve. Ne tek Idiama kishna shumë shpresë. Edhe unë jam votues i majt, e kam votu shumë, e jam penu shumë si e kam votu, sa në 2013, në ta gjobat e qezit zera. Legalizimet tha keni fal, shëndetësinë tha keni fal, shkollën keni fal, sot paguhet për shkollën tatimi i arsimit, sot paguhet me të marrë legalizim, pra nuk është bazë gjë me thonë si ka favorizu popullin. Ekonomin shqiptare kanë mërthy të pasurt, mirë thot ai, po edhe ato pjesët tynet janë oligarket, pra shteti sot është i pafuqishëm tek PPP-t, rëmbejnë, kajtë pasurit, kajtë paret, e popullit, pra krejt parët e popullit, taksa pagusit që kojnë të PPP-t, nuk ban gjana si popullit të punësohet e popullit të rritet paga. A i PPP-ja, kur mërë parët e popullit shqiptar, ishën të offshort. Vetëm në dhjetor të vitit që lan pas, kur inflacioni u rrit me 3.7%, çdo familje shqiptare ka shpenzuar rreth 3.000 lekë më shumë për të bler produktet. Nëse shtrëngtimi i çmimeve vazhdon me këto ritme, rritja e pagës reale mund të rezultojë negative, duke çuar edhe në frenimin e konsumit.